Pak ditë më parë, me pamjet e marra nga plazhi i madh i Tursit, ndoqëm shqetësimin me prezencën e leshterikëve dhe mbetjet në bregun e detit. Dhe pse ende larg sezonit turistik, rritja e temperaturave shoqëruar me frekuentim të plazhit, çka ka vënë në lëvizje strukturat vendore që të nisin punët për pastrimin e bregdetit. Tonelata leshterik nxirren nga dallgët dhe ka nisur të pastrohen. Ndërhyrja duket se është kryer gjatë natës. Pas këtij procesi, do të nisi ai i brezit të rërës që do të nështrohet plugimit, ndërkohë që nuk ka ende informacion nëse do të kryhet dhe procesi i dezinfektimit. Aksioni pastrimi sipas vendore do të vijojë përgjatë javën në vijim, pa ndërprerje për të përgatitur një mjedis të pastër për vizitorët vendas dhe të huaj që do të frekuentojnë plazhet e Tursit këtë sezon ku pritshmërit janë mjaft të larta. Qyteti Tursit pret turistë huaj dhe vendas në çdo ditë të vitit. Veçanërisht në fundjavë, vizitorët janë të shumtë, përfshirë edhe ata nga rajoni.